Pas një beteje të gjatë me padrejtësinë, pas një vendimi që u bë titull portalesh dhe festë për disa, drejtësia foli sërish dhe qartë: jam i pafajshëm. Gjykata e Apelit e rrëzoi atë vendim absurd që më dënoi me një vit burg, jo sepse më dha një favor, por sepse pa të vërtetën. Një të vërtetë që shumë nuk e kërkuan kurrë, sepse nuk i interesohej drejtësia apo shkatërrimi. E, ndërsa unë luftoja për të mbrojtur emrin, jetën dhe të ardhmen teme, kishte njerëz që qeshnin, kishte sy që ndriçonin nga lajmi i dënimit tim. Madje edhe thoshin e mori atë që e meriton. Pikërisht sot ndoshta është koha që këta njerëz ta ulin kokën, jo nga frika, por nga e vërteta. Sepse kur dëmton një njeri të pafajshëm, nuk fiton as drejtësia as morali, por veç urrejtja. Faleminderit drejtësisë që foli, faleminderit jetës që më dha durimin, faleminderit atyne që besuan po aq sa unë pafajësinë teme. Faleminderit gjithëve. Fjala pafajësi nuk është thjesht një vendim, është dinjitet.